Programi do të shëqërohet me tinguj të gjezit ma artist nga Filharmonie Majqedonisë Sëveriut. Dhe që kësaj gjithë mbrëmjes, gjithashtu do të bëjt një në kanë ku do të mblidhen fonde nga pikturat e dhuruara nga artistet. Në program kemi para parë edhe ndarjen e mirënjohjeve për veteran të arsimit nga Tetova. Gjithashtu në këtë mbrëmje do t'jen prezente dhe bursistët e pendës të cilët t'im bështetëm gjatë vitit akademik 2018-2019. -20. Qmimi pre 1500 denarve për bilet përfshin hajën dhe pjenë dhe një sasi të caktuar donacioni. Deri më tani, penda ka gjeneruar të ardhura në mënyrë të pavarur në përmjet të donacioneve individuale dhe nga uthejtësi e saj. Qëdhimi ju është që të zgjerojmë veprimtarin ton dhe të rrisim numrin e studentve që mbështesim. Për këtë, nevojitet mbështetje me gjirë nga shoqëria. Një sasi e caktuar e fondeve do të grumbullohen nga shqitje e biletave, kurse të pranishmit mund të kontrybojnë me donacione shtesë.